Moj korço lule, cile pas shoqet e tua, si trimi në balë sule, ta paqin për jetë hua. Shkrua Naimi 100 vjet më parë, kur u hap edhe mësonjtoria e parë shqipe. E ja pas 100 vjetësh, korçë e traditeve të shquara të shkollës dhe të gjuhës të luftës dhe të punës e bëri partia lule, ashtu si që ndronin rilindasit. Nga sheshi demonstrante e bukës e deri në sheshin e demonstrantave, mijëra vetë presin me dashuri në mbasditën e 6 marsit sekretarin e parë të komitetit qendror të partisë e kryetarin e presidiumit Kuvendit Popullor Shokun Ramiz Alia, anëtarin e biros politike të komitetit qendror të partisë e kryetarin e Këshillit Ministrave Shokun Adil Çarçami, anëtarët e biros politike të komitetit qendror të partisë Shokët Fotoçami, Manush Lyftiu e Rita Marko, anëtarin e komitetit qendror të partisë dhe kryetarin e Këshillit Përgjithshëm të Frontit Demokratik të Shqipërisë Shoqen Nexhmie Hoxha, ministrin e bujqësisë Themie Tomaj, ministrin e ndërtimit Farudin Hoxha, kryetarin e komisionit kontrollit të shtetit Enver Halili dhe shok të tjerë që vijnë të marrin pjesë në kremtimet e këtij jubileu. Këto ditë të ftohtë të marsit, mirëseardhja plot ngrohtësi, dashuri e bujari, që populli i Korçës i afron udhëheqësve të partisë dhe të shtetit, si dhe miqve të ftuarve që kanë ardhur nga gjithë vendi, i japin bukurinë të veçantë festimit të kësaj ngjarje të ndritur në historinë shumë shekullore të popullit ton, e janë një shprehje tjetër e unitetit të çelik të popullit ton rreth partisë. Palatin e sportit 24 fetorit qytetit Korçës, u zhvillua mbledhja jubilare kushtuar 100 vjetorit të mësonjtore së parë shqipe. Gëzimin e saj e shton edhe ardhja e shokut Ramiz Alia dhe udhëheqësve të tjerë të partisë e të shtetit. Mbledhjen jubilare e hapi mësuesi veteran Kristaq Cepa, që në emër të gjithë arsimtarve e të popullit të rritit Korçës, uroi pjesëmarrësve në fest dhe miqve të huaj mirëseardhjen. Fjalë në rastit e mbajti ministri i arsimit Skënder Gjinushi. Ai foli për atë rrugë plot lufte përpjekje të patriotëve rilindas për konsolidimin e shkollës e gjuhës shqipe, e shprehu bindjen se nxënësit dhe studentët, mësuesit e pedagogët do të ecin me konsekuencë në rrugën e partisë, do të luftojnë me të gjitha forcat për të vënë në jetë detyrat e kongresit të 9 të saj, për të shkuar gjithmonë përpara në rrugën e ndritur që çelën patriotët e shquar të rilindjes kombëtare, për një popull shqiptar të ditur e të emancipuar, të lirë, të begat e të lulëzuar, për horizontet e ndritura që na hapi partia në rrugën e socializmit. Në epokën e socializmit, ta mësusi merituar Kon Gjumari, ne rilindëm, u përtërim dhe urinuam. Për brezin e ri, për shëndeti mësusia Enriketa Kaldërmgji. Mbledhjen e për shëndeti një grup pionerësh të Enverit. Një qimë vjetorin e mësëndore të parë shqipe. Një qimë lule.
tani. For čali njive ju alini me čumre spet sve da čuli. Kë shalli yli partizani, si zemre tyja ku qilon. Mi ideali në partit, me radhët brezat i bashkon. Shoku Rita Marko njoftoi se presidiumi i kuvendit popullor, duke vlerësuar veprimtarinë e lartë të nismëtarëve dhe mësuesve të shquar të shkollës shqipe, si dhe mësuesve më të dalluar që militojnë sot në shkollën e arsimit ton socialist, jep me këtë rast shumë tituj, urdhra e medalje. Nderim e respekt i madh për gjithë punën e mësuesit. E siç tha shoku Ramis në këtë festë të bukur të arsimit ton, nderim e respekt edhe për mësusin e klasës parë që nuk harohet kur. Shtatë shkolla morën titullin Heroi Punës Socialiste, mësus të veçantë morën titullin Mësus i Popullit, mësus i merituar e shumë urdhra e medalje. Njëtoria e parë Shqipe, shkolla që për herë të parë mbush me tingujt aq të dashur të gërmëve të gjuhës sonë mëtare. Shokura Mizalia e shok të tjerë që shokërojnë, vjen të vizitoj këtë ndërtes që sot është një muze. Në stenda janë ekspozuar dokumenta, objekte nga vitet e parë të mësimit e punës, fotografi që tregojnë për këtë shkollë, të parët e së cilës ishin konturuar qartë nga rilindasit, duke bërë atë model për gjithë shkollat e mëpastajme, si për përmbajtjen, ashtu edhe për fizionomin kombëtare. Një kujtim i paharuar. Bangat ku janë ulur kushedi sa breza nxënësish e pllakat që në ato vite përdoreshin për të shkruajtur. Lavdi shkollës sonë Shqipe, shënon aty shoku Ramizalia. Lavdi mësuesve tanë. Sala të tjera të muzeut me historinë e përpjekjeve të popullit e patriotëve për gjuhën e shkollën shqipe, si dhe periudhat e zhvillimit e modernizimit të sistemit ton arsimor në epokën e partisë. Në ditët e festimit të këtij jubileu organizua dhe konferenca shkencore kushtuar shkollës shqipe. Aty u mbajtën shumë referate kumtesa për rrugën luftarake e të ndritur të shkollës sonë, për rolin e saj për njësimin e gjuhës shqipe, si dhe për ngritjen më tej të nivelit dhe cilësisë së punës mësimore edukative në dritën orientimeve të Kongresit të 9 të partisë. Jehon kësaj ngjarje të shënuar i bëri dhe ekspozita fotografike që u hap në njërën nga salat e Muzeut Historik Kombëtar. Një takimi në rohët me mësus e nxënës të shkollës mesme të përgjithshme Themistokli Gërmenjë.
Shokur Amizalia, njët me punën që bëjnë mësusit e nëzënësit për realizimin e programet mësimor të punës prodhuse e të edukimit fizik e ushtarak, për arritjet në lëndë dhe çanta, për një mësim dhe edukim me rendiment e efikasitet sa më të lartë teorik dhe praktik, shkencor dhe aplikativ. Duke biseduar nga afër me nxënësit për rolin e rinisë si pararoj në përvetësimin e dijeve, ai u interesua sidomos për fushën e shkencave matematiko-natyrore, për kërkesat e reja në këto lëndë që kultivojnë imagjinat shkencore, intuitën teknike e edukojnë shpirtin novator. Shoku Adil Çarçani dhe shoqja Nexhmie Hoxha takohen me mësonjës e nxënës të shkollës mesme të përgjithshme Raqi Qirinxhi. Në traditën e kësaj shkolle, ndrit veprimtaria revolucionare e shokut Enver Hoxha, që është ideatori, themelusi dhe arkitekti i shkollës sonë të re, i mendimit ton pedagogjik marksist-leninist. Shkollën të dvjeçare që mbanë emrin mësonjëtori e parë shkipe, e vizituan shokët Foto Çami e Rita Marko, ku u njohën me përpjekjet që bëhen aty për një formim të nxënësve që tjetë aktiv e krijues. Ky lapidar në kodrën e shkronjave përkujton 27 shtatorin e vitit 1910, kur më shumë se 12.000 vet nga Korça e Bilishti, Kolonja, Opari e Pogradeci, u mblodhen në metingun e madh për të mbrojtur alfabetin e gjuhës sonë. Shoku Ramizalia, i shoqëruar nga shoku Manush Miftiu, bëri vizita në shtëpinë e mësuesve veteran e të rinj. Gëzuar festën, uron shoku Ramiz. Në këtë ditë të bukur për ju e për të gjithë ne, nuk mund të rinja pa ardhur t'ju takonjë. Ai uron atyre shëndet e lumturi në familje, e gjithmonë suksese të reja edhe më të mëdha në punën e tyre fisnike. Shoku Ramizalia dhe udhëheqësit e tjerë të partisë dhe të shtetit kaluan një drekë të gëzuar në hoteli Liria, duke marrë fjalën ai tha: "Të dashur shokë e shoqe, në 100 vjetori i mësonjëtorit së parë shqipe të Korçës është një ditë e shënuar. Jo vetëm për të gjithë ushtrinë e madhe të mësuesve, për qindra mijë nxënësit e studentët, por edhe për mbar popullin ton arsimdashës. Përfitoj nga ky rast që edhe në emër të komitetit qendror të partisë e të shokëve që janë këtu, të përshëndes të gjithë të pranishmit në këtë drekë, popullin e Korçës, që aq shumë ka dhënë për arsimin e kulturën kombëtare, tërë mësuesit e pedagogët, dhe t'ju uroj të gjithëve sukseset të reja në përparimin e shkollës e pedagogjisë sonë, në lulëzimin e mëtejshëm të arsimit popullor, në forcimin e gjithanshëm dhe veprimtarisë mësimore dhe edukative të saj." Pastaj, ai nënvizoi zhvillimin e vrullshëm të arsimit popullor që bëhet në harmoni me detyrat të gjithanshme dhe të ndërlikuara të revolucionit e të ndërtimit tonë socialist, duke theksuar se detyra më e prekt aktuale që qëndron para shkollës sonë është rritja e cilësisë së tërë procesit të mësimit e edukimit. Duke përfunduar, ai tha: "Roftë 100 vjetori i mësonjëtore së parë shtipe të Korçës, gëzuar 7 marsin ditën e mësuesit, festën popullore të arsimit e shkollës sonë, të rroj partia jonë e punës, frëmëzusja, organizatorja dhe udhëheqësja e gjitha të tërëve tonë.
një koncert i bukur festiv i shpërgatitur nga nxënësit dhe studentët e shkollave. Koncerti me freskinë e këngëve e valleve fëminore e rinore që harmonizuan me bukuri me tingujt e fjalët e këngëve të vjetra patriotike, solli edhe ai atë flak të ndezur në shekuj të dëshirave për liri, dituri e përparim që qeprapur në çdo vatër shqiptare e që koha e partisë i bëri realitet, duke përvijuar horizonte gjithmonë më të ndritura.